Për shëndetje miq, dua të diskutoj për dy problematika të cilat në një farë mënyre janë vrasës të fshehtë, por askush si përmend, dhe janë vrasës me të cilat duhet të merret Ministria e Shëndetësisë dhe jo Ministria e Brendshme. Është në fakt një titull metaforik që i kam vënë këtij komenti, sepse bëhet fjalë për dy vrasës, të cilët po vazhdojnë vrasin në shoqërinë shqiptare. Marr shkak këtu nga rasti i zonjës Alma Razi të Ndjerës, tashmë Alma Razi që vrau vetën dhe tre fëmijët e saj, dhe njëkohësisht edhe viktimave të Covidit, viktimave post-Covidiane. Për sa i përket zonjës Arazi, të Ndjerës Arazi, Alma Razi, duhet thënë që vrasës i cili po bën kërdin në Shqipëri, është depresioni, dhe duhet të them këtu që depresioni nuk shfaqet vetëm në përmjet vetvrasjes, shfaqet në përmjet vrasjeve, shfaqet në përmjet konflikteve. Mos e mendoni që është një sëmundje e cila është e dukshme, për kundra të, është një ndër sëmundjet më të fsheta dhe më tinzare që janë. Të gjithë neve në një farë mënyre e kemi në mënyrë latente depresionin në psikozën tonë, në trurin tonë, varet se sa i trash është ai tel që i reziston në mënyrë figurative, që quhet depresion, dhe sa i reziston presionit të jashtëm. Të gjithë neve kemi ditë kur qohemi në mëngjes dhe na duket gjithçka e kotë, gjithçka e errët, na duket e kotë që vemi në punë, na duket sikur qefi ose një argëtim është i pavlerë. Të shumëzojni këtë me 100, të shumëzojni këtë me 1000. Ky është depresioni. Këta njerëz e kanë problem, dhe në përgjithësi shqiptarët e kanë të ndikuar edhe nga faktorë të tjerë, sepse ne jemi një shoqëri e pandjeshme, ne jemi një shoqëri e cila ka probleme me afrimitetin, me qënjen pranë njëri tjetërit, me dashurim për njëri tjetërin. Unë dua të rikujtoj këtu një rast i ndodhur në Itali, në veri të Italisë, ku në një intervistë vetë nëna e një prej viktimave, viktima ishte një vajzë 22 vjeçare që ruli makinerisë kishte marrë dhe kishte bërë cop-cop dhe kishte lënë një fëmijë. Dhe nëna e kësaj fëmije jepte intervistë dhe tregonte që po jetonte vetëm për të rritur djalin e vajzës së vet, pra nipin e vet. Dhe gazetari e pyet se çfarë të bëri përshtypje, nga çfarë të ka mbetur në mendje nga ajo ditë. Një ndër gjërat që i kishte mbetur në mendje kishte qenë karabinieri që i kishte vajtur te dera ta lajmëronte. I ra derës tregonte nëna dhe un ja hapa, i thash çfarë është, i ka ndodhur ndonjë gjë vajzës time? Akoma më keq, më tha. Në këtë moment un përplasa derën, tregoj përplasa derën si një mënyrë për mos ta lënë të keqen të hynë të brënda. Dhe më tha, zonjë, është akoma më keq, tha, vajza juaj, më vjen keqja, u them, ka vdekur. Dhe në këtë moment, tha, karabinjeri filloj të qante vetë dhe u ullë në gjunjë. Dhe më tha, zonjë, për aqë sa mund të ta lehtësoj dhimbjen, duat ju them që edhe unë kam humbur një motër në moshën 29 vjeçare. Kjo të regon qëfar empatie kanë për njëri tjetrin njerëzit. Dhe në rastin e depresionit, pikërisht këtë doja të thoja, që neve si shoqëri shfaqim nga njëherë një munges të theksuar dashurie për njëri tjetrin. Neve jemi ndoshta ndër shoqërit që në momentet ekstreme kemi shumë solidaritet. Për shembull, kur kemi një rast vdekje, bëhet po thuaj se një miting. Mirë po, problemi është që neve duhet ta shfaqim në gjithçka këtë dashuri dhe këtë mirësjellje për njëri tjetrin. Do ju këshilloja që herë mbas here të shkonit në Varreza. Të shkonit në Varreza dhe të shikonit që ka të vdekur në mosha të reja, ashtu siç ka të vdekur pleq. Dhe të gjithë këta kanë luftuar në jetë, janë përpjekur të ecin përpara.
Vetëm keni parasysh një diçka, sa me lehtë do ishte jeta në qoftë se neve nuk do ishim vrarë me njëri tjetrin për një gardhë. Sa me lehtë dhe e bukur do ishte jeta nëse neve do kishim treguar mirëkuptim për bashkëtesën në shkallë. Sa me lehtë dhe me e bukur do ishte në qoftë se do mbanim ambientin pastër. Sa me lehtë dhe me e pranueshme do ishte nëse do ndihmonim njëri tjetrin, qoftë edhe për një vend parkimi, qoftë edhe për një mirësjellje fare të thjeshtë, nga më elementare që neve shpesh ja në shkalojmë. Dhe tashti duke u kthyer depresionit, do doja të thëjë që gafa më e madhe jona është që e cilësojmë si çmenduri, në fakt është një sëmundje si gjithë të tjera. Por është një sëmundje e cila kërkon akoma më tepër dashuri. Në qoftë se një sëmundje nga kanceri ne më një herë gjendemi afër, i themi bëj fort, bëjmë ditën kundër kancerit të tjera të tjera. Neve një të sëmur me depresion nuk e mbështesim, nuk e suportojmë. Edhe për faktin se ai ka turp, ta thon. I tillë është edhe rasti i të ndjerës në Shkodër. Ka tentuar të gjejë ngrohtësitë e bashkëshorti i cili nuk ja ka dhënë. Ka tentuar të gjejë ngrohtësitë e familja e cila ndoshta s'ka ditur ta identifikojë dhe s'ka ditur t'ia japi. Sepse një kujdes do ishte qoftë edhe këmbgulja për ta çuar te një mjek, te një psikolog, te një psikiatër, të merrte mjekimin e duhur për të dhe jeta e saj do ishte më e lehtë. Do të këshilluaj që mos ta gjykoni momentin që ajo ka mbytur edhe tre fëmijët e saj, mos ta gjykoni sepse janë raste që kanë ndodhur këto. Ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara, pa fund, në Itali ka ndodhur, paktën këto dy burime që neve kemi. Sepse një njeriu në depresion, bota i duket shumë e zymt, dhe nga dashuria që ka për fëmijët thot, si mund t'i lënë një botë, kaq të zymt, më mirë po i vrasë, nuk e meritojnë të vuaj në këtë botë. Sa do kontraverse të duket, kjo është një lloj dashurie që ata shfaqin nëna, sidomos ose babai që i vret. Pse? Se është i sëmur. Duhet treguar kujdes sepse nuk marrin ilaçet. Edhe kur jau përshkruan mjeku dhe jau rekomandon, nuk i marrin. Është një pasaj përveç këtyre që duhet të tregohet ndaj një të sëmuri të zakonshëm, duhet të tregohet edhe kjo dashuria e vazhdueshme. Në qoftë se neve kemi një të sëmur me kancer, një të sëmur nga hernia, një të sëmur që i dhëm gjuri, shfaqim me një herë mirëkuptim, e ndihmojmë që të ngjisi trotuarin ose të ngjisi shkallët, një që ecën me paterisa. Këtë nuk e bëjmë një për një me depresion, edhe sepse nuk e njohim si sëmundje, por edhe sepse mendoj që e vetmja rrugë që neve të ndihmojmë këta njerëz është që të krijojmë një shoqëri më të dashur, një shoqëri më humane, një shoqëri e cila ka simpati për më të dobtin, ka simpati ndaj atij që ka në krah. Ndoshta feja mund të bënte punë në këtë drejtim, në qoftë se nuk veprojnë të tjera. Dhe një punë e madhe për këtë mbetet të bëjë Ministria e Shëndetësisë, e cila nuk ka fare një fushat sensibilizuese për këtë sëmundje, e cila ndoshta mund të quhet sëmundja e shekullit. Sepse shumë pasoja të tjera, jo vetë vrasja ose vrasja që bëjnë, po shumë pasoja të tjera, aksidentet me makinë, vrasjet, rrahjet, sjelljet agresive, vinë nga depresioni, shkak kryesor kanë depresioni, në shkaktari kryesor. Dhe ndaj Ministria e Shëndetësisë duhet të bëjë punë të madhe për identifikimin, kurimin dhe sensibilizimin e shoqërisë. Sikur se duhet të bëjë punë të madhe dhe akoma se kemi dëgjuar për pasojat post-Covid, tashme edhe shoqërit prodhuese, AstraZeneca, kanë nxjerr deklarata në të cilat thonë që po, vaksina jonë shkakton pasoja. Nuk e kemi dëgjuar nga Pfizer. Na kanë detyruar të vaksinohemi. Diku kemi shkuar, jemi vaksinuar vullnetarisht. Personalisht jam vaksinuar vullnetarisht, megjithëse e kisha kaluar Covidin. Mirpo mjekët, përveç se këtyre shoqyve që tashti po deklarojnë, mjekët na kanë thënë që vaksina, të paktën mua personalisht, miqtë e mi mjekë më kanë thënë
që vaksina thuhet që s'ka pasoja, por për çdo ditë na vin njerëz me pasoja. Dhe pasojat kanë qenë nga më të ndryshmet. Defektin kryesor e kanë lënë në mushkëri. Ka njerëz të cilëve ju është shfaqur papritmas tuberkulozim, e gjithse s'kan asnjë kusht për ta pasur, asnjë histori për ta pasur këtë sëmundje. Të tjerëve ju është shfaqur fibroza, me gjithse nuk kanë punuar as në minjera, nuk kanë pasur pun as me azbest, dhe është një sëmundje e cila ka shkak këto pasoja. Ju janë shfaqur sëmundje të ndryshme, sepse thonë që godet aty ku është pika me e dobet, në veshka, në mëlqi, në zemër, kemi vdekje të papritur nga zemra, njerëz në formë të përsosur fizike, sportist, që bëjnë kontrole të përhershme, periodike. Papritmas janë këputur në mes të fushës, si asnjë herë tjetër. Kemi një rritje të këtyre sëmundjeve, ndaj Ministria e Shëndetësisë e cila nuk është se pati në një merit të madhe në kalimin e Covidit, le ta themi tashmë. Covidi më tepër u kalua se na deshi Zoti, sepse neve nuk patëm as atë bllokimin, lockdownin që patën vendet e tjera. Ne hiq 3 muaj, mars, prill, maj, muajt e tjera, vitet e tjera ishin rrumballë, kafenet plot, dyqanet plot, buka vazhdon të jepej, ka plekët, ka bukën, gjithse është një edukat minimale që ta kapi me doreza, diçka që nuk gatuhet mëtej si buka, ose si pasat, ose si kruasanët, të jepen me doreza. Me doreza të reja, jo doreza që e mban edhe për dorë një muaj reshta të doreza, nga nuk e çonat të doreza. Por Ministria e Shëndetësisë duhet të vazhdoj sensibilizimin, sepse thuhet që virozat e reja janë në prit për të ardhur ditë nesh. Duhet të nxjerrim një statistikë për Covidin. Si jemi me sëmundjet që kanë qenë më përpara prezente, por që janë prezente edhe tashti, në mënyrë që të tregojmë kujdes, të shkojmë të bëjmë check-upin, të shkojmë të bëjmë vizitat, të shkojmë të bëjmë kontrollin. E ka për detyrë, nuk e ka për detyrë vetëm të ndaj tenderat e ilaçeve. Nuk e ka për detyrë vetëm të luftoj kontrabandën e ilaçeve perëndimor, sepse duhet të pim se të bëni ilaçet indian që në vend të medikamenteve kanë një sështë. Gjithsesi nuk po i hyj kësaj pike, por detyrë e Ministrisë së Shëndetësisë është edhe masat paraprake, profilaksia, më shumë se sa sëmundje, dhe pjesë e profilaksisë është edhe kjo. Këto janë dy vrasit për të cilat kjo ministri duhet të ketë kujdes dhe të na thotë, sepse po vinë vërdall dhe po vrasin më shumë njerëz se sa që mund të vrasin vrasësit profesionistë, aksidentet e tjera e tjera. Si gjithmonë, ju rikujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe kanalit Rudina Gjunga, dhe natyrisht të linja dhe komentin tuaj është fare e kollajt, të shkruash një subscribe dhe je pjesë të vjen njoftimi i çdo transmetimi të ri. Faleminderit.